Ndërsa kredia për blerje banesash nga ana e individëve ka shënuar rritje edhe në këtë fillim viti, bie në sy se kjo kategori ka vijuar të orientohet fort nga huaja në lekë, duke u larguar gjithnjë e më shumë nga kreditë në monedhën e përbashkët evropiane. Totali huave për blerje apartamentesh në fund të janarit vjen në rritje vjetore prej 24% krahasuar me janarin e vitit 2023. Nga 94.1 miliard lekë në janarin një viti më parë, kredia për apartamente rezulton në 116.9 miliard në muajin e parë të këtij viti. Kredia për apartamente në lekë e individëve nisi vitin 2023 me ritme të dobta rritje për t'u përshpejtuar gjatë gjysmës së dytë të vitit, veçanërisht muajt e fundit. Kjo edhe pas rritjes së normës bazë të interesit nga ana e Bankës së Shqipërisë në muajin nëntor, e cila u reflektua shpejt tek normat e interesit të huave të reja. Konkurrenca e fortë mes bankave të nivelit të dytë për këtë produkt bëri që ajo të shënonte rritje edhe në muajin janar të këtij viti, ndërkohë që disa produkte të tjera shënuan frenim të ritmeve të rritjes. Nga 112.1 miliard lekë në fund të dhjetorit, kredia e individëve për banesa u rrit në 116.9 miliard në janarin e këtij viti. Ndërkohë që në drejtim të kundërt shkojnë treguesit e kreditimit në euro. Kredia për blerje banesash në euro dominoi gjatë gjysmës së parë të vitit të shkuar. Tendencë që u ndërpre pas gjysmës së parë të vitit, ndërsa Banka Qendrore Evropiane vendosi të ndërhyjë në normën bazë të interesit. Rritja e normës bazë shtrenjtoi kredit në euro në vend, duke sjellë për pasojë edhe frenimin e huave të reja. Madje veçanërisht gjatë gjysmës së dytë të vitit, shumë kredi në euro u mbyllën për t'u konvertuar në hua në monedhën tonë kombëtare. Krahasuar me janarin e vitit të shkuar, kredia për apartamente rezulton në rënje me 9.8% në muajin e parë të këtij viti, nga ekuivalenti prej 75 miliard lekësh në janarin e vitit 2023. Kredia në monedhën e përbashkët evropiane ka rënë në 67.6 miliard lekë apo afërsisht 670 milion euro në janarin e këtij viti. Totali huave për individët në janar rezulton 273.5 miliard lekë nga 252.5 miliard në janar 2023 me një rritje prej 8.3%.